Ose nëse ai do të vazhdojë të hynte ta linin vetëm tek ai bunker dhe të krijonin një alternativë të mirëfillt po. PD-s që sot do ta kishim mundur Edi Rama. Po, jo vetëm që nuk e bën këtë, me lejonin që të shtojë, por gjithashtu edhe në seancën për votimin e heqjes së mandatit për zotin Berisha, Partia Demokratike Zyrtare nuk ishte, nuk e votoi. Kjo është çështje tjetër, kjo nuk kjo është çështje dëgjoj, lider lind nuk bësh. E kuptoj. Churchilli u bë lider nga eksperienca që kishte si ushtar në luftën e parë botërore dhe pastaj u bë dhe historian sepse ai pritej nga afër. A imagjinoni dot Churchillin që të kishte një që të pranonte një si Berisha dhe ti thoshte po, ti e kuptova krasi. Do të vendosun. Po, e kuptova krasi. Pra, lider, jo, lider unë nuk dua, por lider në një vend tranzicion si Shqipëria do të thotë që nuk do të përjashtosh edhe mundësinë e flijimit personal për një kauz më të madhe. Pra çdo të thotë, nëse të gjithë agjensitë aleatet kanë thënë që do t'ju rrafin, do t'ju vrasin, mos shkonin në parlament, ti e ke obligim opozitar, obligim politik dhe ligjor, shkosh dhe ta votosh dhe t'ju thua shqiptarve që ne kemi këtë linjë politike. Pra linja jo politike është që kushdo që ka një vendim të gjykatës i hiqet imuniteti. Nuk mund të ketë agjensi aleate që të pengon këtë shkosh bësh detyrat kushtetuese. Pra do të thotë që ti mbi gjitha nuk je i gatshëm të marrësh sfidat për të drejtuar një vend të tranzicion si Shqipëria, ku çdo moment mund të rrethojnë, çdo moment mund të marrin peng dhe çdo moment mund të ndalojnë bësh vizionin tënd politik. Po. Mërtiri, nëse marrim si të mirëqen se zoti Berisha mbas këtyre masave që janë kërkuar nga SPAK ndoshta aprovohen edhe nga gjykata, neutralizohet. Pra nuk arrin dot që të bëj opozitë, të aktivizoj le të themi më tej grupin e ri themelimit. Kush do ta bëj opozitën në këtë vend? Ka një mit që është përpjekur ta ndërtojë Berisha këto 2 vite, sikur pa Berisha nuk ka opozitë. Në fakt unë mendoj që vetëm pa Berisha mund të ketë opozitë. Berisha deri tani duhet presim që të reagohet Berisha që të reagojë, po flasim Partia Demokratike Zyrtare. Po ajo që ka bërë Berisha gjatë këtyre 2 viteve është të pengojë çdo mundësi alternative për opozitë. Dhe këtë ka bërë me shumë mjete. Një, nëpërmjet sulmeve që ka bërë kujdo që nuk ka qenë në anën e tij. Dy, nëpërmjet falangave që i lëshon për të sulmuar njerëzit që janë alternativisht, pra opozit paralele që bëjnë opozitën e tyre ndryshe nga ajo e Berishës. Tre, nëpërmjet televizionit tip privat, cilin e përdor si armë për të goditur çdo që është kundra tij. Katër, nëpërmjet televizionit dhe mediave të oligarkëve dhe gjithë establishmentit të komentariatit politik, i cili në masën e madhe dërmuese ka qenë në krahët e zotit Berisha. Pra po thoni, kjo e ka stepur Partinë Demokratike Zyrtare që të bëjë opozit? Jo, nuk flas këtë, flas për çdo lloj opozite të re të mundshme. Do thonë, këta kanë sulmuar për shumë Adriatic Lapën, çka kanë me Adriatic Lapën, pse e sulmuar? Do thonë, ai mund të ketë defektet e veta, mund të ketë, ku diun, mund të ketë shumë probleme për cilat edhe mund të kritikohet, po sulme pa precedent, nën brez, me akuza, me konspiracione, me gjëra, domethënë, këtu tregohet pse. Një kjo, pra kjo është një mënyrë. Po, mënyra tjetër se si zoti Berisha ka penguar. Ergys, që, po. Ergys, më fal po, që ndërpres. Po, po. Dakor që rithemelimi e ka sulmuar, po e dakor që PD-ja zyrtare e mbështet kur në final ai ka pikërisht rival të vetëm politik Partitë Demokratike dhe qëllimi politik i tij është që të marr pozicionin për shkak të krizës që ka Partitë Demokratike sot,